Jemi në familjen Harize në qytetin e Beratit në këtë familje me 7 antar, mes tyre dhe 5 fëmijë të vegjël, ku kudo ka plakosur mjerimi dhe varfëria. Shikoni pak frigoriferin tim. Shikoni, është bosh. Fëmijë duan të hanë. Streh vetëm e tyre është vetëm një dhomë e vogël, ndërkohë frigoriferi është gjithmonë bosh, ku mungon dhe qumshti për fëmijën më të vogël, vetëm 2 vjeç. Meraku i vetëm i qërimes nën e 5 fëmijëve është që të mundet të ketë ushqime për fëmijët e saj. Me zërin që i dridhet, ajo tregon se fëmijët i kërkojnë bukë, por ajo nuk mundet t'ia siguroj. Për këtë qërim ja thot se është e detyruar që 2 fëmijët i dërgoj të nëna e saj. Kam 5 fëmijë, jam nënë e 5 fëmijëve. Si e bëjmë herë të ngrenë, herë pa ngrenë. Tani fëmija kërkon për të ngrenë. 2 fëmijët e tjerë i kam çuar te mamaja ime, se duan të bëjnë detyra, të hanë, të ashtu unë si mbaj dot me të ngrenë, se nuk ja dalë dot. Ushqime s'kemi, jetojnë në kushte më keqë. Se një dhomësh, fëmija kërkon për të ngrenë, unë s'kam qatë japë, si s'kam e qatë i ble. Unë vetë jam pa punë, kam 5 fëmi. Më parë kërë familjari Bojken Hariza i thotë që përpiqeshe të gjente punë, por tani situata nga koronavirusi e ka vështirësuar edhe më shumë jetesën, kur të dy janë të pa punë dhe pas një ndim ekonomika. Unë kam 5 fëmi, jemi pa punë burë grua, edhe besi i përndim, tani përmi të në të marë. Kruaj është papur, vetë papur, trikat të paguar, lekë s'kemi. E vetëmi e gjë që këta prindër kërkojnë janë ushqime për fëmijët e tyre, ush mundet të ndimoj këtë familje të kontaktojnë në numrin e telefonit 069 82 50 967.